Parku i qytetit dhe kopshti zoologjik mbeten ndër destinacionet më të vizituara për qytetarët gjatë fundjavave. Prapameje mund të shihen edhe radhët e gjata të qytetarëve që presin për hyrje në kopshtin zoologjik. Vizitorët janë nga qytetet e ndryshme, ndërsa një numër i konsiderueshëm vijnë edhe nga Kosova. Qytetarët që vijnë nuk kanë kohën për radhën e gjatë që presin, por për mungesën e parkingut. Sipas tyre, numri i vizitorëve është tejet i madh, ndërsa numri i vend parkimeve i vogël. Për ne tolku qesto rëdi koronat. Ne, radovish. A da li vje problem so parkingot? Pa, sega momentalno ko vova gužva, da. Treba da počekame, to je. Денеска добро време излегоме да прошетаме малку со внуката. Чекате многу ред? Па, редот брзо иде, брзо дава карти, не служуват, нема проблем. Вие сте од Скопје? Тук од Скопје, да, чент. А за паркинг имавте проблем? Да, дете во остане, таму нема паркинг да, кај да паркира и така да... Ако се снајде добро, ако ние ќе влезим, он ќе си почека. Јо, Косово се. Пор паркинга, е патот проблем? Проблеми с паркинга, шон проблем. От Беру. Беше е, па сега паркираат, ние се спаднахме пешки. Денеска да дойдох тука за да си го проведам во денот и да сум со моите другари. Често доаѓате? Па да. Чекате многу ред? Овдека, како што гледам, да. И другите денови кога доаѓате или само за викенд вака? Па, за викенд е почесто гужва. Ndryshe, Televizioni 21 jo zyrtarisht mëson se mbi 4.000 qytetar vizitojnë kopshtin zoologjik në Shkup vetëm gjatë fundjavave.